përballjen e parë mes tyre në turin e tretë të Kupës së Shqipërisë. Besa dhe Vllaznia barazoi 1-1 në Kavaj. Në ndeshjen e transmetuar drejt për drejt nga paketa Satellite Plus, miqt kaluan të parët në avantaj në minutat e para të pjesës së dytë të takimit. Ahi do të çonte rezultatin në 0-1 pas një goditje me kokë. Me një herë më pas, Besa bëhet më insistuese, por barazimin e arrin vetëm në minutën e 71 pas një kombinimi fantastik mes Abdullah dhe Fortunat. Pavarësisht përpjekjeve të të dyja ekipeve, rezultati nuk ka ndryshuar. Në takimet e tjera, spikat fitoria 0-2 e Dinamos në Korçë. Blut e kryeqytetit kanë bërë një hap të sigurt përpara drejt çerekfinaleve me dy gola të shënuar në minutat e fundit nga Ahmataj dhe Skudero. Tirana, Teuta dhe Lushnja kanë bërë detyrën në transfertat përkatëse. Bardh dhe Blut kanë fituar në fjerë ndaj Apolonis minimalisht, Teuta ka fituar 0-2 në Vlorë, ndërsa Lushnja minimalisht ndaj Luftëtarit në Gjirokastër. Ekipet e tjera të kategorisë superiore, si Elbasani, Partizani dhe Shkumbini, janë mundur nga ekipet e kategorisë së parë. Përkatësisht, Elbasanlit janë mundur në Pogradec 2-0, ndërsa Partizani është mundur në Kruj 1-0. Butrinti ka fituar ndaj Shkumbinit, po minimalisht.